Sot në të gjitha shkollat e mesme të Republikës së Macedonisë vazhdo në fati për pranimin e semi maturantëve në shkollë të mesme. Namik mikë që Mal Mustafa nga shkolla e mesme Kiril Pejqinovic teksoj se kriteriumi në këtë shkollë dhe gjatë këtë afati ja fati vazhdo në të jetë 5-5 pik. Interesim kam një aftu e shumë, për shpresojmë që të aplikojnë edhe më shumë në zënës, nërsa nesër do të dalin edhe rezultatit e pranimit në zënësve. Aplikimi i dytë për pranimin e në nëzënësve është duke u realizuar sot. Uh, Shuma e pikëve që duhet të uh, që lejohën, që është minimumi në gjimnasë, është 55 pikë, dhe besojmë, shpresojmë se numëri në zënësve që do të aplikojnë, do të aplikojnë atë shprastinën e cila egziston nga fat, dy afatet nga afati i parë nga të dy sesionet. Ka interesim të mjaftushëm, për gjendje momentale nuk do të mund të përgjigjem saktë në numër të caktuar të sa janë paraqit. Pas pas dite, fillon komisioni të punon dhe do të informohen ministria, sektori dhe organet kompetente për pranimin e nxënësve, nesër do të ketë rezultate për nxënësit të cilët janë pranuar dhe nxënësit që nuk janë pranuar. Sherif Abdur Rahmani nga shkolla e mesme profesionale Mosha Pjadet feksoj se deri më tani janë registruar 30 të në nëzënës, prite që edhe gjatë ditës në nesërme të ketë nëzënës të interesuar. Normalisht edhe nësi shkollë, këmë për po pregatitet, të gjitha pregatitet për pranimin e sim maturandve. Dhe i tashti është një numër i konsiderushën 30 nëzënës kemi të pranum. Mendojmë i kemi shpënda në tremet paralele, mësim gjënë Shqipe, kështë mësim gjënë Macedonia me të mdynë në gjasht paralele. Mendojmë dhe shpresojmë që nesë, dhe nesër, është edhe nesër është afati i dytë, dita e dytë e regjistrimit, presim një numër të nxënësve që ne vetë i plotësojmë të gjitha vendet boshe që i kemi këta. Ndryshe edhe këtë vit interesimi maturantëve për regjistrim në shkollat profesionale është shumë i vogël.